Pas lajmit së është hapur periuda e aplikimit për pagesa direkte të subvencioneve për kultura dhe aktivitete bujqësore, bujqit e kanë mirë për i lajmë. Ata thonë se kjo është një ndihmes për punën dhe përkushtimin e tyre në këtë fushë. Ne kemi fjeshtzua në njërën aplikimit. Êshtë hapur aplikimi për programin e pagesave direkte të subvencioneve për vitin 2022. Kjo është mirë pritur nga ata që do të përfitojnë. Bashkim Gashi, fermer, kultivues i arës, tha se dhe të aplikoj mirë për thotë që kjo është dashur të ndodhë të më heret. Kemi aplikue për subvencione vazhdimisht, prej si kam uh, mjel arët, uh, mirë për gjithmoni kemi pas ankesat që thirja publike për subvencione uh, po bëhet pak ma vonë se që është e nevojshme. Për arsysë se edhe nësi fermer tjerë, zakonisht për du të me investu e qysh uh, dherin fund, edhe pas taj po vinë subvencion, shtu që i realisht kërkesa i me ndoshtë edhe fermerve tjerë kishë me qenë që e, subvencionet me fillu e qysh ma herët. Ndërko, Naim Mustafa, i cili rrit vica për majmëri, nuk do të mund të aplikoj. Për shkak se këtë vetë për dalim nga viti i kaluar, nuk e plëcën kriterin për moshën e vicave, ku si pas kriterit duhet të jenë nga 6 dheri në 14 muaj. Për si vjetë i kom, e kanë kalu atë mushen është në ndoshtë ta shpresojnë dhe e, e ndryshojnë pak. Se si të kalojnë 14 mëtë mëjë është në mësë kena drejtë më me apliku, këta e kanë bonë 14 mëtë mëjë. Periuda e aplikimit gjatë 30 dit, ndërka aplikimi për të përfituar subvencione bët në zyrat e drejtorive komunale për bujqësi.